Mirëse kjo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëse jeni. Kam mjallën dorë, po kam frikë. Jena sportistat jena shumë. Si ja çovi dorën? Si vështesosh? Mirëmbrëma. Mirëse u gjeta. Mirëmbrëma, mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Jena te dukaj. E Molizia? Po, origjinë Molizi, linë rritën Malsi Shkodrës. Molizinë e kanë zbor thyrën, a? Edhe pse Molizi, kanë ditë shpesh herë më ai zbor thyrën. Ta kanë dhënë shumë kontribut të madh gjatë luftës edhe janë ndërgjegjet të madh kontribut për po të që do të thamë edhe Molizi ka ditë në zbor thyrën, a? Qartë. Sa e keni punë të Molizi, gjithë se ulja ta mirë këtë rat. Kjo është e Molit Bor. Pse e Molit Bor? Kjo është e Molit Bor, ko Molizi. Gjokin çfarë? Si dush. Se ke këtë gotën. Unë e vishni di shkapi apo lakmi? Tashti Molizi e ka emrin, po unë jam e Shqipëris, edhe pse jam shqiptare e Molizi. Molizi e Molit Bor. Ja, unë e vishni di për diçka. Unë e vish për diçka këtu me pjava abdurën, se unë me dy xhampera rri, dimnit edhe me shuk, nar. Tu desh edhe syni se tramin. Vaj, shikim ka në rregull. Me tim që ke mirë. Tramë të më fut. Si si edhe azizën këta ma përgatitën kilozh në pak kum shtu kilozh se kum bën një operacion edhe kjo me telefon as s'ka. Kishit tre ajo gjosha kishit. Edhe kjo s'ka mund marr tash me bunde këtu se shon me bunde si shon interesant. Ku ka orën thave sa më pak do më vesh. Se ne me kontor pikini shtim në bojtishat, a? Ti shkon e keq, ti shon me bunde. Po, çfarë? Krejt normal jam se sasht pak as shumë. Fol se hej, no, fol ti se këta s'ka me full, jam su. Ta? Konga ju të ere me lindunin të shka, një kongë mirë? Po, konga e funit që u bë këtë verë bashkëpunim me lindën Samaj zemra i me ti, u pritë shumë mirë, shpresoj të ju kejnë pëlqyrë. Ja, kime në përdojës ma mbromi e jashtë ma shumë? Po, jashtë ma shumë, se unë rrinë Milano të Italisë. Ku jetarë atë janë Milano? Kara pak edhe Europa parë, alla ne. Shka një tako franga, jo e ha? Po tash, ra, jo nuk që franga. Këtë diskoteka besh bura mi e vë që më bërë. Lije se ti ki po ra burë. Qërja qëmë të? Qëre, po është probleme që nuk ka duke... Duke ti ka është i parët kërita i to. Qa, që kërë. Kapital. Po, kapital. Po, së është problem. Me, unë me estradën mena që 15 vjetë, edhe që ashtu ka qenë rastësi, mi anis me ata me punu, a këtë anë, si që dhe i ka të bukurin e vetë, ata simpatizantët e vetë... Irina e meritar me ftu në diskotek? Po, kisë me shpejt ku marrë dhe ftu në... Black Diamant, diskotek e veri drizit, o, për publikin kush të di. E di, po, vish me thauna dhe. Ata, po shkojmë Black Diamant kërkush. Po shkojmë të veri drizit. Të veri, po, që tu ka jetë, edhe vinë rinia... A vibrati të dira këtu? Ja. Në nëmë, mi zërë, ta e një mirë. Une që 15 jetë punojnë me publik, une i prashë shumë mirë. Une jam shërbetori atinve. Me të vërtet, une kur ti në diskotek, si tja i fillon punë, une jam shërbetori, gjithve, une se me në veridrizim. Në pesë, kur më baron mramja, kur dalë jashtë, atëre take që e krytë, atëre jam me në veridrizim. Une e ku marë qatë përgjithësi edhe kam qef njerëz më bashku me asje dhe ta e dinë edhe vetë publika jemë atje. Ashtu kam një gjusha, shumë mi mirë pritë, qërë kjo? Shumë dërsham njerëz. Qka, masi, po, por me po e më veri drizë, e e vli me ma, pra, këna një